Në një atmosferë plot energji, buzëqeshje e krenari, Zyra Vendore Arsimore në Pogradec organizoi aktivitetin festiv Suksesi na bashkon. Ky aktivitet erdhi si kurorëzim i punës, talentit dhe përkushtimit treguar përgjatë gjithë vitit. Në këtë ditë të veçantë, drejtori i Zyrës Vendore Arsimore në Pogradec, Sotiraq Mangëri, vlerësoi me certifikata mirënjohje dhe suksesi nxënësit pogradecarë ekselentë, fitues në olimpiada kombëtare, festivale shkence, konkurse kulturore dhe aktivitete sportive. Ne do ta kthejmë në një traditë të përvitshme për të respektuar, nderuar të gjithë nxënësit që dalin fitues, qoftë brenda zyrës arsimore, në rang qarku apo pse edhe më gjerë në rang republike. Mësuesit e palodhur, mentorët që me pasion e profesionalizëm udhëhoqën rrugëtimin e këtyre talenteve drejt majave. Ky festim i bukur u realizua falë një bashkëpunimi të shkëlqyer me mësuesit e shkollave të Zyrës Vendore Arsimore në Pogradec, të cilët u kujdesën që çdo detaj të përcillte mesazhin e madh se kur bëhemi bashkë, suksesi është i garantuar.